mirë. Unë jam Gjersiana Lili, studoj në fakultetin Elbea University, jam në degën e dizajnit dhe sapo mbarova vitin e dytë. Për shkak të kësaj pandemie të COVID-19, detyrimisht po mbyllëm të gjithë në shtëpi dhe në pamundësi për të shkuar në shkollë, zhvilluam mësimin online. Mua në fakt më pëlqejnë të gjitha lëndët, por doja të ndalesha pak tek lënda e ilustrimit, pasi fal profesorësh më vetëm të realizon çdo gjë. Gjatë karantinës mësuam shumë gjëra, shumë leksione nga artistë mbar botën. Dhe detyra që neve na u përcaktua, na u dha ishte që të zhvillonim disa komiks nga neve studentët. Në fakt ishte pak e vështirë, por fal, siç thash, fal artistit, talentit dhe pedagogut ton arrin çdo gjë. Faleminderit pedagogët.